pas arrestimit të Ilir Metës, këtu në studio kam edhe njërin prej personave i cili ka aluduar në arrestimit të tila nga SPAK dhe tani është momenti ta di se nga i keni pasur këtu informata, kur dikush nuk besonte në një arrestim të tilë, jo kishit publikuar një gjithë të tilë. Qysh para një viti, kron fill pas arrestimit të Ilir Metës, është sakt kjo që e that, kam dal me njoftim që me një analizë që e njëjta gjë ka ndodhur edhe tek familja Meta, por që zonjën e parë apo zonjën kryemadhi. Kryemadhi, pra, nuk... jo mendoni se zonja kryemadhi arrestuat tash. Jo, ajo do të shpëtoj, por do të pasoj dhe do të përfundoj kjo sag në Shqipëri edhe me arrestimin edhe të vet Edi Ramës. Edi Rama do të arrestuat? Po, pa dyshim, sepse kjo është një vazhdimësi e një procesi në Shqipëri cilë e pundod një, më thojza, spastrimi politik atje të krerve që kanë abuzuar prej viteve 90 e këndej me pasurin shtetërore të shqiptarve dhe të Shqipërisë. Po si ardhëm deri te këto arrestime? Në vija shumë të rasha, pa ju më bërë shumë kohë publikut, së ta kuptojnë një kënd ndryshe rrëth këtyra arrestimeve. Realisht, çfarë bëri Metën një objektiv të arrestimet? Meta ju doli duarsh globalistve dhe u bë objekt të lashe për qeverisjen e PS-s në Shqipëri dhe të vet Edi Ramës, pasi që si dolin nga duar, e thështë të vërtetën Meta, apo çfarë? Godiste, po, filloj të godiste Edi Ramën dhe qeverisjen e ti, krerët që e rrethonin Edi Ramën dhe qeverisjen e tyre dhe planin se çfarë do të ndodhë me Shqipërinë dhe Shqiptarët. A i për t'i shpëtuar pastaj, për t'i shpëtuar edhe sekuestrimit të pasurisë qindra milionëshe të cilin e ka edhe të investuar edhe në kazinot e në Las Vegas, pra SPAK-u dhe FBI i ka të dhënat, të deponuara edhe në SPAK, beza edhe një vizit studimore në thonjza e krerve të SPAK-u që ishte vitin e kaluar në SBA, ata drejt për drejti i dërguan edhe në pronat e krerve shqiptarë. Po thani se ka pasuri qindra milionëshe. A është Ilir Meta sot një prej shqiptarëve më të pasur në botë? Ndër më të pasurit në botë, po. Po, sepse dhe në kohën e ti, pasuria shtetërore e cila ishte me paluar në tullat të arit, kanë filluar të zbrazen ato. Pra, prej nga prejardja e pasuris dhe vet një vill me 24 toalete në pronsit të ti. E qartë, por se cili arrestim, se cila ndodhi, ka edhe mesajin e vet. Edhe ka shumë forma për të arrestuar një person. Por aje që më bënd mu për shtypi është fakti se përveç këti arrestimi, ka ndodhur kjo arrestim në vend publik. Pastaj, përveç vendit publik, jam bërë edhe fotot të këti arrestimit. Dhe onë nuk dyshoj që krejt kjo gjë, kjo makinacion, ka ndodhur pa ndonjë mesaj. Jo, mesajë është dhonë. Dhe cilë është mesajë i kësaj fotografisë që po e shojmë aktualisht? Forma e lojt të tilë të arrestimit dhe persekutimit dhe pastaj gjykimit të ti është forma ma poshtruese që mund t'i bëhet një ish kryeministri të një shteti dhe një ish presidenti të një shteti. A është kjo një përkrejt arrestimin për krejt të tjerët? Kjo forë pikërisht. Kjo është mesazh për të gjithë politikanët e Shqipërisë dhe jo vetëm. Por sidomos të Shqipërisë, krerët edhe bosët mafioz të Shqipërisë është ky mesazhi. Pra shteti me intervenim të SBA-ve, të cilin e kanë themelu SPAK-un, vetë SBA-t qëndrojnë prapa SPAK-ut, pra e kanë dhonë mesajin e duhur se si e kuptojnë mëse miri shqiptarët se qëfar do të ndodhë me ta në rast se vazhdojnë veprat apo politikën ditore në Shqipëri.
Dhe ky është mesazhi më i mirë. Po, që... por çfarë zhvillimeve në Shqipëri ju paraprin ky mesazh? Ne kemi shtetin pe këta shi që do të bëhet. Kemi marrëveshën për emigrantët. Kemi një iniciativë të marrëveshës për Izraelit, të cilën një keni biseduar këtu dhe realisht arrestimi në këtë moment, kur të gjitha ato tema janë shumë momentale. Mendoni se do t'ju hap rrugë që të gjitha ato tema pastaj të mos hasin në oponent paktën politik? Sakt. Pra, këtu është qëllimi. Faza e parë që është arrit në Shqipëri 90-97 është demoralizimi total i një popullate civile, qytetarëve të thjesht, demoralizim total. Në momentin që qytetarë dhe popullata demoralizot, ata më nuk dinë se çfarë po ngjet në skenën politike dhe ekonomike në vend. Pra, së pari ka qenë kjo fazë. Faza e dytë ka qenë edhe kapja tani e krerve shtetror oponent. Po, po, faza e tretë është... Po, krye dhe fazën e tretë, këthejmë tani të pyetja. Po, faza e tretë? Faza e tretë është implementimi i planit mbrenda Shqipërisë. E qartë, po nëse i shohim këto fazat para prake, punëtori më i zellshëm i globalizmit, si pas ju gjithmonë na del të jetë Edi Rama. Edi Rama. Ndërsa ju 5 minuta ma erë thatë se arrestimi i ti pritet. Po. Ku po i trathën globalistët Edi Rama dhe pse do të arrestojnë atate? Këta edhe këta vete din, Kron, që këta jënë objekt i shpenzuar, ose objekt i shpenzueshëm. Pra, këta e ka një mandat të kryer, si që kishte, fatkeqësisht, si që kishte edhe, më thaqin, dhe kapët edhe hudhët në harresën historike. Dhe kur pritët si pas te që afati politik i zotrit Edi Rama të përfundoj edhe të apret fati i Lirmetës? Në momentin që vetë Erion Veliaj do të filloj të flasë publikisht, sepse edhe Erion Veliaj është ftuar në SPAK, po. Dhe nuk është ftuar për inceniatorët apo për zhvillimit mrena bashkisë të Tiranës, por pikrisht për materialet kundër Edi Ramës. Pra, matematika e ndrimeve ka fillu. Po, po. Dhe çështja tjetër është kë po përgadisin globalistët si prisin e ri të shqiptarëve në qoftë se do ta kemi. Është gati. Kush është ai? Ai është me prejardhje jahudite, babai i tij ka qenë ish president i Shqipërisë, është një multimilioner pasanik shqiptar dhe ai... është aktualisht kjo person pjesë e skenës politike? Jo, jo. Dhe në cilën vit do të vijë kjo personi globalistëve të udhëheqës? Në fillim të 2025-ës do të qeveris as Shqipëri e cila ka për të mbetur. Sepse ka për të mbetur? Po, sepse ne e kemë projektin e një shteti oaz të paprekshëm të bektashive, ku do të jetë një bankë qendrore e pavarë dhe sovrane, në të cilën bankë do të deponohen pastaj edhe pasurit e këtyre burshtetasve të cilët mendojnë se do t'i shpëtojnë. Pra, vetëm pak, të kuptojmë diçka. Po. Për mes shtetit të bektashive, po tentohet të krijohet në thojza një Panama, një parajs fiskale brenda Shqipëris? Ma mirë me thonë është një Zvicër e dytë. Atëherë s'ko ka keqë? Jo, s'është keqë. S'është keqë për, ndoshta për qytetarët, për s'është mirë për këta personat të cilët mendojnë se do t'a shpëtojnë pasurin e marur pandershëm. Shqipëria në 2025 nuk do t'ekzitoj brenda këtyre teritoriale? Jo, absolutisht, sepse ne e kemë thonë që jugu i Shqipërisë do t'jetë një enklav e rezervuar për popullatën izraelite, të cilat do të fillojnë dhe kanë filluar të blejnë me të madhe prona në jug të Shqipërisë. E qartë, nuk mundem ta tejkaloj temën, sepse po lidhen këto dy tema, kishim edhe një vdekje. Vdekja Fethullah Gülen. Po. Dhe tash gjithmonë dua ta shoh nga këndi konspirativ. Ishte një vdekje apo ishte një vrasje? Nuk është thënë asgjë sa i përket. Ai ka të paktën 2-3 muaj që ka vdekë. Fethullah Gülen. Po. Por trazirat mbrenda organizatës Feto, që është organizat terroriste, sepse ka kry një terror, një puç, ka tentu me bo një puç në shteti nam,
Pra, kanë fillu me u zgju fraksionet mrena organizatës se kush do ta merë udhëheqjen në vazhdim. Dhe janë detyruar që ta shpallin tani vdekjen e ti, vdekje e cila ka ngjall shumë buj, nipi i Gylenit, tani është një pretendent i ardhshëm i marjes së pushtetit, pushteti cili në vitin 1969 është themeluar në Izmir, por në vit 30 vjet pas themelimit, në vitin 1999, kryeqendra e gylenizmit e quajtur Hizmet është transferuar në SBA dhe prej atje është kontrolluar totalisht rjeti i tij me dikun 300 miliard dollar thuhet pasuri nën menaxhimin apo administrimin e kësaj organizate. Dhe kjo organizat është e shtrirë në kryesisht në Bashkimin Evropian, në Turqi dhe në disa shtete afrikane ku përmes investimeve në arsim ka shtrirë dhe shëndetësi, dy sfera, arsimi dhe shëndetësia. Kryesisht ka qenë arsimi dhe shëndetësia. Pra, dhe ta shtrohet çështja tjetër. Erdogan e ka pas gjithmonë një projektel ku të godas në momentin e parë që i është rrezikuar pushtetin, në momentin e parë që ka pas probleme, në momentin e parë që ka pas sulme të brendshme, të çfarë doshme, ka pas një vend, lëvizjen Feto. Sot, a duhet ta krijoj edhe një oponent tjetër politik Erdoganit që të mbijetoj? Unë nuk besoj që ka godit Feton për mbijetesën e tij, sepse praktikisht kron Fetoja në Turqi dhe në Kosovë, edhe kudo që ka shtrirë rjetin e saj, edhe në Shqipëri, patëm problemin e inaugurimit të xhamisë namazgjas. Pra, KMBSH-ja vetë është një organizat e kontroluar dhe e menaxhuar nga Fetoja. Pra, është një deep state turk, ku organizon një institucion paralel me atë shtetëror. Dhe kjo është e rrezikshme. Këto nuk do ta lejonte asnjë shtet. Edhe por jo nuk mendon se demokratikisht të ishte. Edhe një herë? Por jo nuk mendon se kemi të bëjmë një vrasje. Jo, është vdekje. Po suksesi unë vlerësoj se suksesi më i madh i inteligjencës turke do të ishte në rast se do të arrinte ta vendoste njeriun e tyre në krye të Hizmetit. Do të ishte shumë interesant t'i kthehemi edhe një herë temës të Shqipërisë, edhe nuk e di nëse kemi mundësi teknike që ta kemi hartën e Shqipërisë në këtë LED monitorin e madh. Regjia, nëse po më dëgjon, ju lutem, nëse ka mundësi një hartë madhe, le ta diskutojmë territorin e 2025-s së Shqipërisë, sepse kjo do të ishte hera e parë që dikush në një studio televizive flet për kufit e ardhshëm të shtetit shqiptar. Nga një kënd komplet tjetër, regjia, nëse ka mundësi me më tregu, nëse kemi mundësi edhe kohore që ta kemi një gjë tillë, por do të ishte shumë interesant ta shohim se ku përfundon Shqipëria dhe ku fillon kjo pjesa tjetër, e gjithashtu edhe a ka ndonjë emër për pjesën e cila do të jetë sipas jush gjithmonë. Sipas të gjithë studiuzve serioz të mesjetës, as Shqipëria e Skënderbeut nuk ka qenë territor totalisht i pastër dhe i menaxhueshëm nga shqiptarët, nga arbri. Absolutisht. I tër bregdeti po thuaj se ka qenë nën menaxhimin e Venedikut. Pra, as atëherë nuk ka qenë një kontrol total i shqiptarëve mbi Shqipërinë. Vetëm tek pas viteve 90 ju është dhënë menaxhimi administrimi i Shqipëris në formën demokratike, ta themi. Tani, me transformimin e pushteteve, neve në kanalë në qasje edhe joshjet për burimet dhe pasurit e Shqipëris. Sot, i vetëmi shtetë në botë është Shqipëria, e cila ka rafineri të saja të naftës dhe me 2 milion dikun barela në vit, 2 milion barela në vit, të pak të nthuhet, dhe del me një minus përsa i përket prodhimit të naftës
E qartë, nëse nuk a bëjnë, në këto momente, regjia është gatit, na jap edhe një harë që Shqipërisë, na do ta diskutojmë edhe formën se cilat pjesë të Shqipërisë do t'i përkasin. Shqiptarve. Shqiptarve. Po, pa tjetër. Shqiptarve, do t'jen Shqiptar ata Izraelitët, hebrej që po i cekne? Jo, absolutisht. Tani e kemi pra këtu. Arianet, deri ku do t'jetë Shqipëria? Deri ku do t'kemi? Shqipëria si teritor, si hard, kjo do t'jetë përsëri, por menaxhimi i saj nga brenda do të ndron formë. Pra shteti, qeveria shqiptare. Qumë është pa në kam, të rëgëm, cila pjesë do të takoj? Qeveria shqiptare, mas pare, ndërmjet Kryës dhe Tiranës do t'jetë shteti Bektashi. Po. I themeluar. Një shtet mrenda shtetit. Pra, në teritorin e Tiranës? Po, po. Një. E dyta, teritori i Vlorës, prej Vlorës, deri në Sarandë e Butrindë, komplet pjesa jugore, do t'i takoj një enklavizimi të ri, të Shqipëris ku veç kanë fillu me të madhe me ushit dhe me tjetërsu pronat në prona tek të huajt tani prona kush janë blerësit e këtyre pronave? Blerësit jonë 90% jonë hebrejnë e qartë, por kjo paka shumë Tirana dhe ndryshoj edhe pjesa jugut. Mirë, në vazhdem do të shkputemi me një sigil dhe rikthemi prap. Do nga bashkan gjitë dikush? Por, Maljani që me qenë se po të flasim edhe për të zhvillim të fundit në fakt në arrestimin e Ilir Metës, ne në linë drejt për drejt kemi edhe avokatin Idahet Beqiri, cili është bashkangjitur në këtë panel tëftuarish. Zotir Beqiri, mirë se vjen në Kosova Today, fillimisht. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Nuk ka asë një muaj në fakt kur ju kështë thënë se Meta e dise të arrestohet. Pse ishit ka qitë bindur që Metën e pret një arrestim për para vetës? Po jo vetëm unë i bindur, po janë të bindur gjithë shqiptarët, është i bindur popullitar, i cili faktikisht kysh nga viti 1992 e deri më sot, ka parë se qëfar krime monstruoze, se qëfar grabitje, se qëfar shfrytëzimi i kanë bërë pushtetit Ilir Meta, Sali Berisha e tjerë, dhe që i tyre do t'ishte do mëzdo i tilë, kanë bërë afera korruptive shumë të renda, e kanë grabitur këtë popull dhe e kanë varfëruar Shqipërinë në një mënyrë të tillë sa nuk mund të tregohet, sepse nuk e egzageroj, por nuk ka privatizim në këtë vend i tjetë bërë, ose nuk ka dhenje me konsension të një pasuria të një tjetre apo të një vepre e tjera, ku të mos jetë dora grabitqare, dora vjedhse hajdutrore, dhe për hajdutri kanë arritu deri edhe të vrasin, kur ka patur pengesat tila, Ilir Meta, kështu që... Ora, kishim edhe politikan tjerë të cilët janë aktiv, për shembull në këtë studiu përmend si një ndër potencialisht arrestuarit e arshëm pas një periudhe, mund të jetë edhe Edi Rama. I besoni një verzionit tilë? Po, e para njerë që ne këte kemi, do më thënë, neve e kemi këtë të mirë në thojnë za, që për të mbuluar, do më thënë, për të mbuluar krimet e dikujt, ne themi gjithë jemi të inkriminuar, edhe ne bajtën e kemi kështu, do më thënë, justifikimin në të madhë, me që të tërë jemi të inkriminuar, atere ja u zuky, po duhet zjetë dhe i. Gjdo berë, lidhet nga kem dhe veta kur i iket lukura, atje kur e vara i jep lukurën. Zotri Beqiri, me qenë se ka tashma edhe një urdër edhe për ish bashkëshortën e ti, zonje Kryemadhi, me ndoni se ta jo është e radhës për tu arrestuar? Por janë të dy, është një familje kriminale, është një familje që në rrugë të kundërligjshme, në rrugë korupcioni, e kanë grabitur këtë vend e këtë popull dhe pasuria e tyre e vjedhur na ekspert që janë të fushës dhe që i shikojnë se ku konkretisht janë bërë këto, duke filluar nga nafta, nga bankat. Pra nuk e përjashtoni me fjalët e tjera dhe arrestimin e Monika Kryemadhit? Dhe gjitha këto, pra që janë bërë, janë afërsisht 4 miliard dolar dhe kjo është familje, janë bashkë. E qartë. Monika Kryemadhi është pjesë e krimit e kësaj familje.
Po do t'jetë arresti me burg për te, do t'jetë arresti në shtëpi, do shikohen se ka... Pa tjetër. I ftuari jon, Arjen Islamiku, ka një koment, një replik për t'ju bëra, po jo, kërkuat fjallën. Për vetë faktin e inicimit të pajtueshëm, apo të dakordësisë së të dy palëve, të çiftit Meta që të bëjnë shkurorzimin, ideja e tyre ka qenë që të zonja kryemalli të shpëtoj nga pasurinë dhe të shpëtoj pasurinë të cilin e kishin fituar pa asnjë pikë ndërtesë. Sepse u aludua shumë për këtë divorc, po thua që kjo konstatua me sot që këtë plan e kishin çifti. Do të konstatohet më vonë këtë divorc dhe arrestimin e Metës qysh para një viti në emisionin Top Channel e pata paralajmëruar dhe ishte shokuese për audiencën dhe moderatorët aty, po ideja se i njëjti skenar do të ndodh edhe me Edi Ramën aty nuk ka dyshim. Por është kjo, a qëndron kështu si që ta Zotri Beqiri, që këta e kanë gjithë të pasuri? Zotri Beqiri dhe të gjithë shqiptarët kanë shumë mirë pasi që të kryjnë punën të tjere të huajt. Pra, Zotri Beqirit me gjithë respektin dhe të tjerve intelektual shqiptar nuk ju ndihet zëri deri sa krerët të tilë qëndrojnë në pushtet. Ka fol, Zotri Beqiri, përmenda ka fol dhe gjithë kohës, madje para një muaj ka thënë se do të arrestohet. Para një muaj? Ku janë kallëzimet, apo edhe ndonjë lloj proteste, sa ishte president shteti Meta, si mund të emërohet një person president shteti kur ka ndoshta edhe skandale paraprake, pra qytetarët dhe avokatët posaçërisht do të duheshin të depononin dëshmi në prokurori kundër Metës para emrimit të tij si president. Mirë, ta dëgjojmë Beqirin pas se ka bërë kaluarën. Beqiri? Po, pikrisht këto nuk dini juve, nuk jeni të informuar. Denoncimet e mia, kallëzimet e mia kanë filluar qysh në vitin 1992 ndaj Berishës në radhë parë, kur e akuzova dhe e quajta vrasës të Shqipërisë dhe shqiptarëve, sepse bëri luftë civile atje në Shkodër, e priti kryetarin e një force tjetër politike atje me armë dhe nuk e latë bëndi një mbledhje me simpatizantëve vetë. Dhe unë e kallëzova penalisht dhe i thash je vrasës i demokracisë dhe i pluralizmit. Dhe i më burgosi mua në atë kohë. U konsiderova i burgosi... Pra ka bërë, Zotri Beqiri. ...amerikani shtetit edhe nga amnistit nation. Pas asaj kohë, kam bërë kallëzime të vazhdushme, kur Ilir Meta ishte ende presidenti i Republikës, kallëzimet e mia për Sali Berishën dhe Ilir Metën janë më përpara ata, janë 17 tilla edhe ata pohetohen tashme, pohetohen. Në vitin 2019, duke qenë mbrojtës ligjor i ZHG-s, kam kallëzuar 23 krimet Sali Berishës dhe janë hetime sipër. Mund të jap edhe çam thot Dumani tani, në që fazë janë hetimet, në vitin 2019 e më mbrapa, për Ilir Metën, kam bërë njësërë, kallëzime shpenale... Oke, pra, përthonin se nuk qëndron kjo qëtari Aniti, por Zotri Beqiri, pare në fund një pytje, sa burg do të mund të dënojë Ilir Meta? Me sa vite burg? Ilir Meta ka bërë ajë shumë krime, janë të shumë ta, sepse u athash, ata kanë arritur për korupcion, kanë bërë dhe vrasje, po Ilir Meta burgimin e përjetëshëm do të apusin balë, e ka të pa diskutushëm. Pra, ju thonin se do të ketë burgim të përjetëshëm për ta? Po, pra të edhe për Sali Berishën, sepse akoma kompleksi Partizani është një pik ujë në oqean, janë edhe 51 veprat tjera penale që janë, do më thënë, janë dhimbje madhe për Shqipërinë dhe Shqipërinë. E qartë, faleminderit shumë, Zotri Beqiri. Që kishim në Kosova Today, Zotri Islamniku. Faleminderit, si për mua. Faleminderit, Zotri Islamniku, gjithashtu nësë s'kim do një koment? Jo, e kom një koment. Po shumë shpejt, ju në krejtë në fundë. Kronë, qetësia, depresionin të cilin e përmendëm më heret, depresionin qytetarë në Shqipëri, tregon edhe një loj qetësie, ndaj qëfar do furtune, pa asë një arsye zëja e honë. E, paramenone, kryeministri i vendit po e propozon një shtetë mbrenda shtetit shqiptarë, shtetë Bektashi, dhe tërë populata në gjumë.
Tute asgjë s'ka ndodhur. Okej, okay, do shohim se çka do sjell koha tut. Jara në Islamiku që na si të kishim program. Faleminderit natyrisht zhvillime të fundit. U desh ta bënim edhe një kombinim kështu me të ftuar të tjerë, por gjithmonë duke shpresuar në mirëkuptimin tënd. Faleminderit edhe njëherë avokatit Hidajet Beqiri për fleksibilitetin e tij dhe që të kyçej në sekondat e fundit të misionit tonë. Kthehemi vetëm pas pak për të folur për atë që thuhet tjetër dhe është në fakt shpirt më të madh në Kosovë, Big Brother VIP Kosova 3.